Do sjellim në vëmendjen tuaj luftën e përgjakshme që është bërë për mbrojtjen e qytetit Janinës. Nuk është një betejë vetme, janë 5 muaj luftimi. Edhe kjo përballje pakrahasueshme u zhvillua gjatë luftës parë ballkanike, nga tetori vitit 1912 deri në 5 mars të vitit 1913, pothuajse në të njëjtën kohë me betejën për mbrojtjen e Shkodrës. Për mbrojtjen e Shkodrës nga tetori i 1912 deri në prill të 1913, edhe për heronjtë e saj është shkruar shumë. Madje komandanti turk Riza Pasha i është ngritur monument madhështor në qendër të qytetit. E njëjta gjë ka ndodhur për betejën e Janinës dhe heronjtë e saj. Edhe ende flitet e dihet shumë pak. Në strukturat e garnizonit turk të Janinës, sipas dokumentave të kohës, bënte pjesë dhe një divizion me rediv, me rezervist shqiptar nga jugu i vendit, edhe shumë forca vullnetare kryesisht nga Krahinë e Labriz dhe Çamriz. Divizioni shqiptar përbëhej nga regjimenti Janinës me batalionet e Margëllicit, Filatit, Paramithis, regjimenti Vlorës me batalionet e Vlorës, Mallakastrës, Fierit e Develenës, regjimenti Gjirokastrës me batalionet e Gjirokastrës, Delvinës, Përmetit dhe Leskovikut, një batalion i Skraparit dhe një i Bilishtit. Armata greke kishte filluar herët luftën kundër garnizoneve turke, edhe më 2 nëntor pushtoi Prevezën, më 11 dhjetor 1912 Sarandën, deri më 13 dhjetor kishte pushtuar Artën, Prevezën, Pargën. Po më 13 dhjetor 1912, trupat greke ju afruan Janinës dhe një ditë më vonë sulmuan atë, duke zhvilluar luftime tashpra me forca turko-shqiptare. Deri nga fundi janarit 1913, më 5 mars ushtria turke nën komandë në Sat Pash Janinës u dorëzua pas një rezistence dyditore, 3 dhe 4 mars. Në këngët popullore, këtë dorëzim është konsideruar si tradhti nga anë e komandantit turk. Pasi pozicionet rreth Janinës, sidomos të Bezhanit, fortifikatat dhe mbrojtje të cilit ishin projektuar e realizuar nga inxhinierët gjerman, konsideroheshin papushtueshme. Janinë çerek Stamboli, daltë e të bloftë gjoli, hapisitë se të mori. Mëtej vjen përgjigja pse Janina është e papushtueshme, jo vetëm nga pozicioni strategjik i saj, por edhe nga pengesa natyrore që është liqeni apo gjoli kaltër. Bezhani i superfortifikuar dhe djemë të nënave shqiptare që kanë zënë pozicionet e zjarit, s'më merdot se s'më lëgjoli, se lëgjoli dhe Bezhani, Bezhani muharrebe grihen djel të nënave, ja si përshkruhet e dokumentohet tradhije komandantit turk për anjen e Janinës, e sa të pash Janina ka vate rufjani pa buke pa ujë smahet istikami, për lirat që morin a i kuvatani. Në një këngë tjetër, po përpushtimi i Janinës, kuptohet qartë se shqiptarët luftuan me vetmohim për mbrojtjen e qytetit, por fal shtëpati shqiptari, po turkosha kumandari, kumandari me valin, çamrin, me lira shim. Para sulmit frontal me Janinën, u zhvilluan luftimet për gjakshme në Paramithi, Filipjad, Gumenic, Vol, Margëllic, Gribov, Filat, Parg, Arte, Prevez. Këngët dokument janë të panumur ka për betejën e zhvilluar nga shqiptarët, që dha një jetën me shpresën që çamrie bashkë me të Janina nuk do të dorëzoheshin të forcat greke. Për pushtimin e Filipjadës në vijin vargjet, në Gribov atë ditë në Kalaja më të ngjit, omër të zeshtë redif ball për ball me Morait, se që kri kjos të sfungjit në huxhum mbetët të gjithë. Këshilli ministrave në Vlorë, 29 janar 1913, mori zyrtarisht vendimin të mbrohet me çdo kusht Janina dhe u dërgoi thirrje gjithë krahinave të vendit të mobilizonin e dërgonin rezerviste vulletar në betejën për mbrojtjen e qytetit. Thirrjes qeverisë Vlorës u përgjigjën burrat e çamrisë të Labariz. Ja çfarë thot kënga, e cila ka zvendësuar kronikat e kohës. Kërkon vatani e mileti të venë djel të rëpjeti, 18.000 vanë që nga 18 vjeq janë, morën dy fekje Gjordan, i kën djel të edhe vanë në atë haberë nuk u kanë, janë gjalla po uvranë. Është një tablo vërtet drithëruese, lufta dhe betejat e zhvilluara janë tash praderin vetmohim, të dhanat jepen me saksit ma dhe krasuar me dokumentat e kohës. Taburi Vlorës u vranë, nga 1.200 kish në 600 u katandisnë, edhe taburi me çamë dhe këta u grinë u vranë, lëfton labi, lëfton çami, në 5 pushet u bënami. Ditën e bajramit, grekët vendosën të sulmojnë forcat shqiptare, duke menduar t'i kapin në befasi, por ja se si vjen informacioni për qëndrimin e shqiptarve musliman. Jorgos Vane i thanë në Grebenic në maj shqiptarët falin bajram, po t'i qbën, pse si dhe parë se ata to pas të kanë, i zote këfalin bajram.
Edhe këtëherë, si në çdo rast tjetër, shqiptari parafes do të vendosë atë dhenë, ai shqiptari më i shtrenjtë se çdo gjë tjetër. Po ne nuk falem bajram, se do të mbrojmë vatan. Më te i vjen hakërima, jorgo dhe ndër i Rusis, ti si një djel të qamëris, e marrin plumbin sis, ti i ta bëj në ferre driz. Është interesant fakti, që në luftën për mbrojtjen e Janinës, por edhe teritoreve tjera të qamëris, morën pjesë qamët ortodoks si konomejtë, fisk nga glikia i paramithisë, qalëkejtë e potamesë, gogozotat nga rëpëza, Pranagjis, papenjt në kastri të Gumenicës, ata qëndruan në ballë përpjekjeve për mbrojtjen e Trojeve shqiptare, duke luftuar krah për krah me vëllezërit e tyre të besimit mysliman. Ja që thot kënga. Thereti 15 se që na dual konomejt mblodhën e nisën gjithë djeltë për në Bezhanin e shkret, me dy feqe me fushet, me lopatë e kazmejt, të mos qanë greku lëpjetë, ku ipi kanë folet. Sot, kur shikon që luginat e përmetit gjirokastës e korqës janë bushur me krytje varezat kjenet pa kjenat ushtarve grek të luftës dytë botërore, nuk ka si të mos trishtohesh. Në qamëri nuk ka pëllum toke pa u vaditur me gjakun e dëshmorve qam. Vetëm në përrojnë e Selanit më 1913 u kapën pabesisht, u thirën gjoja për bizedime dhe u masakruan 72 burra nga më të shquarit e qamëris, kundrështar të pushtuesve grek. Për ta, ashtu si në Bezhan, Gribov, Filipja dhe Gjet, nuk ka zvar, as plaka, madje edhe këngët për ta janë rrudhur. Në Selan të shkret të këllon gjak shqiptari, klani more shokë, se në zu dushmani. Në kushtet të tanishme, ne nuk ndryshojmë do të kufit e vendosura nga ligjet dhe vendimet e organizatës kombeve të bashkuara. Por, në gjitha të tokë të qamëris të banuar dikur tërsisht nga shqiptare, të mos ketë një plakat, një labidar, një shenjë, modeste, që të tregoj historinë është e pafalshme, duke t'i pakuptim të servilizmi pështire i njanshmi qeverive shqiptare për këtë çështje gjatë këtyre 30 viteve demokraci. Ishte analiza e autorit Gëzim Zilja, të cilit ju referova. Mirë po, asnjë studiues apo historian s'ka mundur të na afroj dokumenta shteruese, disa zguxojnë nga frika, e të tjerë ndoshta kanë interesa e përfitime nga fqinje jugore. Vetëm kujtesa popullores të lëtheshtës, sepse harresa është një vrasje dytë për ata luftarë që derdhën gjakun e tyre në mbrojtje Trojeve shqiptare. Tashmë të grabitura, mungojnë emrat e mira luftarëve, mungojnë varret, eshtrat e tyre, nuk dim se ku prehen. E meriton të një memorial nderimi kjo sakrificë sublime e adhëtarëve shqiptarë, qoftë edhe në Bezhan si për Janinës. Mirë po kjo s'ka ndodhur, edhe sigurisht që s'pritet ndodhë. Ndryshe, do besonim që Ali Pasha Tepelena do ringjallej dhe do kërkon të zotrimet e ti në vilajetin e Janinës. Tashmë e kemi humbur prevezën me limanin e bukur, artën, Janinën me gjolin e kaltër, pargën për cilë në devën flori pa fund, qamërin e bukur dhe e morë. Faleminderit.